edhe pse tendenca e ChatGPT-s është me këty përgjigjet personalizume, do thonë shpesh njerëzit kënaqen me përgjigjet që i jep sepse që thojmë në popull edhe ja u bën rafsh, do të thonë po kthem përgjigje për mi apo qefin. A mundet më kriju në mani kjo? A mundet me dalë në mani? Po, shumë njerëz po ndjen ma pak dëvetmum, si kur e kanë dikë me cilin mundën me ndo fillimisht, edhe kështu po fillon ajo varësia ndaj ChatGPT-s me diskutu çdo gjë me to, edhe me kalu kohën me to, edhe me zavendësu personat, edhe kjo pasaj po kalon në një gjendje varësie, edhe personi pe ka shumë vështirë, për çdo gjë e ka atë idenë ta pyes ChatGPT. Nëse është një ligjërat, për shembull po ndodh me pa studenta që është vazhdimisht tu konsultu për çdo gjë që po ndodh në ligjërat, tu konsultu me ChatGPT-n. E vërtetë është që mundet me marrë edhe informacione shtesë, ndoshta po ose je këtu ose je në telefon. Mandej për shembull ka edhe pacient psikiatrik, pacienta psikologjisë që të dash me zavendësu rolin e psikiatrit, psikologut, përfundojnë edhe në gjendje matrona depresionit, ose filloj me përdor terapi, sepse varet që shte e pyt edhe përgjigjet kime marrë të bazu në ato që ka ti pyt. Dhe për me pyt për profesionit caktume të dosh me pas një eksperiencë profesionale, dosh me njoh pak për shembull fushën caktume, edhe mi thith ato informacione ose mi marrë edhe mi praktiku, duhesh me ditë çka je tu pyet. Kështu që po shoh shpesh pacient, klient që po fillojnë me përdor terapi psikiatrike si rekomandim i ChatGPT-s, edhe pse shpesh është që heziton, nuk t'jep informacion direkt për terapit, po jep edhe informacione për terapit. E mandej ata shkojnë banatore, sot është shumë lehtë në banatorit Kosovës me marrë ilaçe dhe psikiatrike. Gjithsesi kena me folë për këtë pjesën, se si mundet me ekzistu një mekanizëm që kam i kontrolu këtë, se është në pyetje më botë, jo vetëm të na, për du me arrit të studentat Resol. Përdorimi i inteligjencës artificiale apo të dëmton kontentin të cilin ti po dënë mi adhon simsim studentave tu. Po me të marak me folë për çka e filluan dy kolegët, prandaj po duat të lidhem aty. Shikoj, gjithçka e re është prit nga njerëzimi me skepticizëm. Edhe njerëzit kanë alarmu për efektet negative ose për dëmet që e kena krahasimin në thjesht digitroni, nuk përdoret më kur, kalkulatori. E kemi të zavendësuar në telefon. Aman. Asnjë nuk ka qenë si inteligjenca artificiale. Inteligjenca artificiale, ose kur kam rrinë njerëzimi në këtë stad që të krijoj inteligjencën artificiale, se njeriu e ka kriju, është kreaturë e njeriut, i bie që tash njeriu është i gatshëm që ta shfrytëzoj gjithë dijen që është kriju me dekada nga shkencëtar